Ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani ka kritikuar kryetarin e legjislaturës së nëntë të Kuvendit të Kosovës Dimal Basha për interpretimet publike të kushtetutës, duke i cilësuar ato si shprehje të vullnetit partijak dhe jo si mendime të pavarura institucionale. Kjo pasi Basha e kundërshtoi aktgjykimin e gjykatës më të lartë në vend, ku konstatohej jo kushtetuese zgjedhja e Nenad Rashit si kryetari i Kuvendit në legjislaturën e kaluar. Profesori së drejtës ndërkombëtare i tha agjencisë Kosova Press se ky reagim paraqet shenja se lëvizja vetëvendosje do të vazhdojë me praktikën siç e konsideron ai të rënimit të rendit kushtetues, shantazhet dhe kërcënimeve ndaj gjyqtarëve dhe të gjithë atyre që nuk mendojnë se pakica serbe duhet të nxirret jashtë sistemit kushtetues. Madje, i njëjti paralajmëron se kjo logjikë e lëvizjes vetëvendosje përmes politikave shkelëse të kushtetutës, uzurpime të posteve publike, kërcënimeve dhe fyrjeve ndaj qytetarëve të vendit, vetëm sa e përshpejton implementimin e autonomisë serbe në Kosovë.